Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se erdhët në Review. Duke nisur nga dita e djeshme, zyrtarisht ka nisur fushata elektorale e partive, subjekteve politike që janë në garë për zgjedhjet lokale të 14 majit. Dhe tani më të paktën për kampet kryesore, ne mund të kuptojmë të paktën se si ato do të qasen në këtë fushat elektorale, pavarësisht se impenjimi dhe angazhimi në teren ka nisur qysh më herët. Me njërë pas siglës, do të jemi bashk, do të shohim detaj, do të kemi mundësi të krahasojmë hapjet zyrtare, duke marrë parasysh që edhe Partia Demokratike e Zotit Berisha, gjithë aleanca bashk fitojmë, sot e ka hapur zyrtarisht fushatën elektorale, kështu që kemi mundësi të bëjmë disa krahasime si përfaqësore, por edhe thelbësore, dhe të kemi mundësi të parashikojmë se si do të jetë kjo fushat elektorale të paktën e ndarë në dy kampet kryesore, atë të mazhorancës dhe atë të opozitës. Më njëherë pas siglës. Nisim me njëherë me ndihmën e regjisë, le të themi me momentet kryesore të hapjes së fushatave elektorale. Për para disa ditësh Partia Socialiste me prezencën e kryetarit Partisë Socialiste kryeministrit Edi Rama dhe një pjesë e mirë e qeverisë bashkë me gjetjet kësaj radhe të Partisë Socialiste për të përdorur mbjelljen e pemëve si element të ri në fushat. Sigurisht që sot ne pam gjithçka kishte përgatitur Alianca Bashk Fitojmë me të dyja partitë kryesore opozitare, me atë pjesën e rithemelimit të Partisë Demokratike, me në krye zotin Berisha dhe me Partinë e Lirisë. Fillimisht dua nga regjia, le të themi, mesazhet kryesore që janë dhënë në hapjen e fushatës nga dy liderët kryesor dhe nga kandidatët që këto dy kampe politike kanë për 14 majin për Tiranën. Sot kemi një mik të veçantë që dua ta përshëndesim, në fakt i kemi ardhur ne aty në shtëpi, sa është i katunar prej kohësh, shoku ynë, vllai ynë dhe kryeministri ynë, Edi. Jam shumë i lumtur sot që kemi një... të erdi lesë. E, shikoj, di pse erdha unë. Ky, më qoj mesaj, lalë dha, ne nga Farga tha ka qofte, ka bira, ka qingja, ka bërzolla, ka keca, ka pula. Hajde tha, po pa dhe qef tha, se edhe Mileti ishtë mbet, tha, po hapo, pi u vi, për qarë dhe të një gjë fjalim në këti tani? Së se kuptoj, nuk e kuptoj tani, erdha për të një gjë fjalim në ta tani. Jo, do bëjmë i gëzuar, po ti përshëndesim që nga kanë ndërru, so. Po ti shko mildojnë pëmë, se bëjmë gëzuar vetë. Këtë fushatë, ne do të mbjellim PEM, ne do të mbjellim dashuria aty ku ka përçarje, ne do të mbjellim bashkëpunim aty ku ka rivalitet, ne do të mbjellim punë dhe ne do të mbjellim në secilin komunitet fushatën më pozitive që kemi pasur ndonjëherë. Ndaj dhe ftesa për secilin është përqafoni njëri tjetrin, përvishni mangët, përgatituni për një super betejë pozitive, sepse unë besoj që ditët më të mira të Tiranës i kemi vetëm për para, vetëm për para. Nuk do të nëzitoni më në për Tiranë për quar fëmijët tuaj në për shkolla, sepse shkolla do të vijë tek ju. Qendra shëndetësore do të vijë tek ju, shërbimet e bashkisë Tiranë do të vijnë tek ju. Atje ku ka fëmijë, ne do të çojmë dije. Atje ku ka shkollë, ne do të çojmë rrugë. Atje ku toka u tha për një pikë ujë, ne do të çojmë ujë për vaditje. Atje ku ka vështirësi, një dorë do të trokas më në fund në derën tuaj. Ky do të jetë në fakt edhe misioni i ri i policisë bashkiake, e cila nuk do të ketë më mision gjobvënien ndaj qytetarëve të Tiranës. Ne kishim gabime, por ishim në ngritje. Me këta njerëzit bien, shoqëria bie, gjithi poshtë me poshtë, për para me Edi Ramën, do të thot poshtë e me poshtë, kur më me te. Nuk kanë ngelur shqiptarë të përfaqësohen nga vrasës, gabitës, përdunuës, trafikant. Shqiptarët nga 14 maj do të përfaqësohen nga njerëz të ndershëm punëtor, do të përfaqësohen nga specialist, ekspert, nga mjek, inxhinier, agronom, familjar të ndershëm, patriot të devotshëm, që i zgjodhen vetë ata.
Duket qartë edhe nga disa esenca të marra nga hapjet zyrtare të fushatave elektorale, le të themi diferenca. Shumë më fes, shumë më të shtendosur, shumë më të shkujdesur krau i Partisë Socialiste dhe le të themi shumë më të vendosur për plane konkrete dhe objektiva konkret, përfshi këtu edhe premtime konkrete, si që ishte, le të themi, transporti falas, në përkrye qytet, që le të themi mund të jetë një nga ato gjëra që dallon nga çfarë Belind Kolliçi, kandidati i Aleancës Bashk Fitojmë, ka deklaruar në publik, qysh në fillimet e prezantimit të tij si kandidat për Tiranën. Nga krau tjetër, slogani vetëm për para, ka ngjitur në publik, ndërkohë që Bashk Fitojmë është slogani i dukshëm që po përsëritet nga Partia Demokratike dhe nga Partia e Lirisë, të cilat janë në një koalicion bashkë me kandidatin Belind Kolliçi. E ka përdorur, le të themi, krye fjalën, ose atë që ka ngjitur më shumë në publik nga premtimet Belind Kolliçi, edhe si një element me të cilin ka hyrë sot në stadiumin Air Albania në hapjen zyrtare të fushatës elektorale për 14 maj. Ndërkohë që Partia Socialiste mbjelljen e pemve e ka përdorur si risi, dhe që sigurisht kanë gjallur shumë kuriozitet, edhe për faktin që nuk ishte parë herë tjetër që një pjesë e mirë e buxhetit që Partia Socialiste ka në dispozicion për zgjedhjet lokale tua shpërndajë të 61 bashkive me qëllim mbjelljen e pemve. Kjo është çfarë kemi parë deri tani. Çfarë do të shohim në ditët në vazhdim? Shpresojmë shumë të jenë plane konkrete dhe ajo çka qytetarët presin të dëgjojnë, sidomos për ata që do të duan të qeverisin mbas 14 majit. Por gjithsesi, është e gjitha e hapur për diskutim, paneli është në studio dhe unë do t'i prezantoj me njerë. Nga Partia Socialiste kam Toni Gogun, mirëmbrëma zoti Gogun, mirë se erdhe. Ndërkohë nga Aleanca Bashk Fitojmë kam zotin Ilir Alimemeri, mirëmbrëma, mirë se erdhe. Jendi Shabani nga Nisma Thurje, shumë faleminderit që jemi ne. Aldo Merkoçi, gjithashtu, me gjithë asistencën dhe njohjen që ai ka për fushatat elektorale, mirëmbrëma Aldo. Në Mosgaboj edhe kandidat për Këshillin Bashkiak të Partisë Socialiste dhe kam dy kolege, Sonila Agostini dhe Zefina Hasani, që do të më ndihmojnë. Besoj Sonila me gjithë njohurinë për që ka për terrenin, edhe besoj që është duke ndjekur aktualisht fushatën elektorale dhe Zefina për eksperiencën e mëpashme, por edhe për gjetjet artistike të cilat diti lexoj. Pikrisht për shkak të kësaj eksperiencë të gjatë. Dua të pyes në fillim kolegët e mia, si ju duken? Çfarë ka ngjitur më shumë nga të dyja kampe të paktën deri tani? Artistikisht, por edhe politikisht. Unë do të nis nga gjuha e komunikimit, sepse fushata nga gjuha e komunikimit është element i rëndësishëm, është pra disa herë nis një fushatë gjëja e parë dhe e vazhdueshme që mendohet është slogani, edhe është mënyra se si do komunikosh me çfarë gjuhe të shkruari dhe me çfarë gjuhe vizuale. Dhe tashmë edhe me çfarë gjuhe të rrjeteve sociale, sepse më shumë se çdo herë tjetër, pushtetin, e kemi thënë në çdo studio kur shkojmë, pushtetin tashmë e kanë të pashmangshme, pra dhe nuk duhet ta mohojmë të fakt, e kanë rrjetet sociale. Fushatat sot bëhen për Instagramin, për Facebookun, dhe për TikTokun, kështu që fushatat do shkojnë pa diskutim drejt kësaj gjuhe. Të dyja kampet, dhe me thënë, kanë përshtatje me epokën digitale? Pa diskutim që të dyja janë përpjekur ta kenë këtë qasje, sepse po nuk e komunikove thjesht në gjuhën e të rinjve, dhe në gjuhën e memeve, dhe në gjuhën e një komunikimi sa më të përtypshëm në përmjet social medias, e këtë humur që në fillim, sepse ne nuk shohim më dot sot aq shumë lajme, nuk shohim dot më aq shumë kronika televizive, siç ka qenë dikur, pra fushatat dikur ishin vetëm kronika televizive, ishin vetëm panele debatesh në fund të ditës, mitingjet. Tani është gjithë informacioni edhe njeriu më i pavëmendshëm ndaj televizionit e shikon dhe e merr mesazhin nëpërmjet Instagramit. Në këtë drejtim kam përshtypjen që Velia dhe Rama e kanë qasur mirë edhe ju shkon kjo gjuha e social medias dhe po përdorin këtë, pra nuk se e kanë konceptuar gjithë fushatën referuar social medias. Ti jetë thjesht e prekshme, me atë muzikën që pa diskutim do qarkullonte si link në mënyrë absolute tek të gjithë, pra edhe nëse ne nuk e dinim akoma që po ishte hapur zyrtarisht fushata e Tiranës,
Ajo u bë një lajm që qarkulloi në për linqet tona, në për WhatsApp-et, në për Instagram-e, pra kjo zhurma që kërkon Instagrami u bë. U bë. Pse? Sepse ishte një këngë, unë nisë që me videon e kryeministrit Rama, pra që bëri atë improvizimin që s'mund ta themi improvizim, sepse çdo improvizim në Instagram e ka një skenar nga pas, por nisi për të bërë atë zhurmë dhe pasaj për të kuptuar që kjo kënga Tallava do të bënte këtë zhurmën e menduar qëllimisht, mendoj. Pra ai e ka ditur që do ta bëj këtë zhurmë dhe e ka dashur. Dit lexoj mendjen e shqiptarve, ai dhe Veliaj e kanë kuptuar që për të bërë zhurmë, për të shkuar te masat, për të bërë sa më populist, duhet të shkosh në mendjen e. Dhe t'ju japësh ato që ata atyre ju pëlqen. Po. Se nilasi do duken janë të ngjashme, o ku bashkohen dhe ku ndryshojnë me të gjithë elementët që ne kemi parë tani të paktën. Në nisje të fushatës. Po, këto janë ditët e para dhe fushata është akoma ende në embrion. Fushata e vërtet do të duket diku nga mesi i javës së dytë kur të jenë nxehur gjakrat dhe tonet e kryetarëve të partive dhe kandidatëve kryesorë në garë të kalojnë tek goditjet nën brez, tek goditjet personale dhe duke u marrë me anturazhet të dyja grupeve politike. Ajo që mua më shqetëson është se fushata nga viti në vit ose të paktën çdo 2 vjet që ka zgjedhje lokale dhe zgjedhje të përgjithshme më pas, më shumë se sa përmbajtja shkon drejt formës dhe më vjen keq të them që në këto 32 vjet fushata do të zvoncojë fare mirë në fjalorën mbase fjalën premtim. Janë bërë gati sinonimet njëra tjetrës, saqë në mënyrë qesharake njerëzit nuk e bënë përshtypje të thonë që nëse premtim elektoral, se e dëgjuam se e tha PS-ja, se e tha PD-ja, më shqetëson kjo pjesa e formës më shumë se sa përmbajtja, ndërsa pjesa e qasjes së Partisë Socialiste është për shkak se Rama është një njeri i batutës. Batuta e tij ka ngjitur edhe kur ishte ministri i Kulturës 20 sa vjet më parë, ka ngjitur edhe kur ishte në mandatin e parë si kryebashkiake e Tiranës. Ndërsa në krahun tjetër fushatat janë dominuar nga kryetari i Partisë Demokratike Sali Berisha, ndërsa zoti Basha bëri një përpjekje gjatë fushatave që drejtoi në zgjedhjet e mëhershme për t'u afruar kësaj qasjes së batutaxhit të Ramës, nuk i arriti me sukses sepse dështoi në disa raste në mënyrë epike. Megjithatë, fushata e demokratëve dhe kësaj herë është shumë brenda kostumit tradicionale. Është brenda kostumit, askush nga kandidatët nuk guxon të dalë në fjalimin e tij si një kandidat në zgjedhje lokale. Këto nuk janë zgjedhje të përgjithshme, janë zgjedhje lokale dhe ashtu farë mbërit përshtypje sot në hapin e fushatës së Partisë Demokratike, më ka bërë përshtypje edhe në rastin e Partisë Socialiste. Nuk ka nevojë që të nisin fjalimet deputetët apo kandidatët, i nderuar kryetar, se po si thanë këto i nderuar, çka nuk janë të nderuar këta? Formaliteti vazhdon të jetë me fjalimet e me qasjet e para viteve 90, i dashur shoku filan, i dashur shoku filan, nuk ka nevojë fare, këto janë zgjedhje lokale, duhet i adresohen qytetarëve. Dhe për fat të keq, me çfarë shohim tani? Që forma do ta dominojë fushatën, prandaj thash sinonimi fjalës fushat në Shqipëri duhet të jetë premtimi. Çabani, jeni në garë gjithashtu. Patjetër. Si parti, le të themi, parti e vogël që do të kandidoni vetëm për këshillat bashkiake. Si një grupim politik i ri. I ri. Thelbi këtu për të ndjekur ato që tha Sonila, është që premtimet elektorale të kandidatëve për kryetar janë shpesh premtime boshe, sepse këta nuk kanë rezistencë në Këshill Bashkiak. Pra, po të kishin një monitorim në Këshill Bashkiak, që do i bënte presion, pa dyshim që premtimet do ktheheshin në veprime konkrete, sepse nuk mund premtosh që do japësh, do mbahesh më si kryetar i bashkisë që nuk do që të mbjellësh vetëm pemë. Dhe pastaj të shkosh në Këshill Bashkiak ngrej dorën për të gjitha leje që ti do japësh të ndërtimit. Nuk mund të japësh një premtim elektoral dhe pastaj Këshilli Bashkiak mos reagojë. Dhe këtu është problemi dhe kjo është arsye pse ne një nga arsyet kryesore pse ne kemi zgjedhur që të shkim Këshill Bashkiak dhe t'ju heqim majorancën që të mos ndodhi më ajo që ndodhi. Është qartë. Po kur... si të duken që po qasen të paktën në fushatë elektorale? Ato çfarë do duan ti komunikojnë votuesve? Atë që po i komunikojnë është shumë e qartë. Pra, Rama nuk vjen në bilanc, sepse po të bëj bilancin ose edhe Renvelia, po të bëj bilancin normalisht është negativ. Atëherë çfarë bën? Merr me formën, merr me spektakël që të mos japin llogari. Pjesa tjetër? Kundështari përballë? Alianca bashkëfitar? Me thënë drejtë, unë i ndjek shumë pak. I ndjek shumë pak se çfarë bëjnë. Absolutisht do bëjnë atë fushat që dinë të bëjnë. Thu, thelbi nuk është sa fushat e bëjnë këta. Thelbi është çfarë probleme mund të zgjidhim në qytet. Kështu nuk i zgjidhim. Me spektakël nuk i zgjidhim. Ne kemi nevojë për një lloj, një mënyrë krejt ndryshe të bërit politik.
pra për të shkuar tek problemet reale të qytetit, sepse 4 vite të tjera janë jashtëzakonisht shumë. Qartë. Do të thënë, ta kthesh të në një referendum me idenë që na duhet si mesazh, i bie që edhe 4 vite nga jeta jon, 4 vite nga jeta e prindërve tan, 4 vite nga jeta e fëmijëve tan, shkojnë dëm thjesht për çunë një mesazh politik. Ke një ndjesi për mënyrën si po qasen? Po pra, të mëdhenjt? Shof, ka një tendencë, besoj nga Zoti Berisha, për ta kthyer këtë në një referendum kundër Edi Ramës, nëse është kështu e ka gabim. E kuptoj. Unë mendoj për si njerëz që duam të jetojmë në Tiranë, ne duam na duhet të zgjidhim këto probleme. Na duhet që Tirana të ketë padyshim një administrim serioz dhe padyshim një këshill bashkiak që i bëhet penges për çdo abuzim që këta... Edhe këto do t'i dëgjosh edhe në fushatë elektorale, do me dhe si komunikime të drejt për drejta si qasje për qytetarët. Unë mendoj që ata të cilët e kanë mendjen për gjithë problemet e qytetarëve flasin për këto. Ata që kanë merë me vjetë, pasaj padyshim merë me spektakl, me... se du në të heqin vëmendjen nga këto gjëre. Mirkoçi, si du duken, të paktën ku dalojnë dhe ku diferencohen, dhe si para... do me dhe si do jetë pak a shumë, nga qëfar kemi parë në fillim, vazhdimi i fushatave elektorale? Po mendoj që ka ndodhur, një gjë e çuditshme sepse nga njëra anë kishe Partinë Demokratike që nga akuza e parë që i bënte fushatës ose qeverisë ose edhe velie dhe bashkisë, domethënë ka qenë për faktin që shpenzonte shumë, që ka për shpenzuar shumë dhe mund të shpenzojë shumë dhe shkojnë gjithë para për qytetin, ndërkohë nga ana tjetër, kjo gjë ndodhi e kundërta. Pra ndodhi që Partia Demokratike përfundoi me një duke marr stadiumin, që ishte që në fakt është një nga objektet e reja të Tiranës, sipër ironisë së fatit. Po sipër ironisë së fatit ishte partia që zgjodhi metodën tradicionale duke filluar edhe shpenzimin më të mëdhaja të fushatës, duke kujtuar që është edhe një parti dhe një koalicion në fakt që ka dhe pengesë nga buxheti i shtetit nga KQZ-ja. Ndërkohë nga ana tjetër, përkundrejt çfarë pritej nga fushata e pozës apo edhe e bashkisë, është një fushatë e cila është orientuar minimale, thua. Super minimale do thoja. Të paktën që më çfarë keni parë nga. Po, deri tani të paktën super minimale dhe mendoj që kjo ka qenë edhe sfida e parë për të qëndruar stoike dhe për të treguar se çfarë fushate duan të ndërmarrin. Do të thonë, nga njëra anë është një palë e cila akuzon për shpenzime shumë ndaje dhe i bën vetë shpenzime të ndaja, nga ana tjetër palë që akuzohet tenton të rikuperoj dhe të sjellë një model të ri të fushatës. Dhe besoj që kjo ka qenë interesante e parë. Dhe e dyta, mu duk interesante, po jo për mirë, gjetja e kandidatit Belindit, që shkoj dhe hyri me autobus në... Autobus. Në... Transport i falas. Jo, nuk ishte transport i falas, ishte autobus falas. Që kishte një dy problemi që kam aty. Para nëse pretendon që Tirana ka një problem shumë madh me trafikun, nuk mund të marrësh një autobus për të vajtur në stadium. Dhe dyta, nëse premtimi jot kryesor është transport falas, të paktën shkruaj tamam siç është për të shkruar, jo autobus falas. Autobus falas është një gabim fatal mendoj unë dhe shumë mbase kanë dashur të jenë të thjesht në gjuhë komunikimi për publikun sepse kur thua komentuar. Po sigurisht, edhe ne do ta vazhdojmë ta komentojmë. Tani nëse jeni dakord, edhe zoti Gogu, edhe zoti Ali Mehmeti, me që jemi dy kampet kundërshtare, le të themi dhe pikat më të larta të paktën në këtë panel të dy kampet kundërshtare, unë dua ta nis me një pyetje të njëjtë për të dy. Si fillim, si ju duk hapja fushatës zyrtare të kundërshtarit politik? Ata e kanë bashk fitojmë. Po, me që ju e keni hapur më herë dhe sot ishte ngjarja e ditës hapja fushatës. Pra, po e nis një nga si të duk? Pyetja ishte drejt për fushatën e kundërshtarit, se doja të nuk kishte asnjë. Unë dua t'ju pyes për fushatën e kundërshtarit. Duhet bashk me hijet që mbeten pas. Pse? Sepse që të marrësh dhe në këtë historinë e çunit të ri, të sofistikuar, po që kumbarët janë shumë të vjetër, në halë shumë të madhë, dhe që u duen tani dhe bashkitë për të sulur shtetet e bashkuara të Amerikës, kjo është halli më i madh, pra hallin e tyre, ta bësh hallin e shqiptarve, kjo është fushata që unë pash aty. Pra pash një njeri i cili Saliu e parë, që lexonte dhe ju thoshte shqiptarve se ç'a ka bërë Saliu i parë. Dhe këtë e bënte në një vend që e ka mallkuar, pra duhet ta fillonin me dy kërkesa falje të mëdhaja. Një, kemi braktisur detyrën. Pra, profesori foli për Këshillin Bashkiak, me të drejtë. Dhe duket sikur këto 4 vjet Këshilli Bashkiak ishte pa kërkesë llogare. Jo, Këshilli Bashkiak ishte i braktisur nga opozita dhe prandaj krijon atë lloj boshllëku që për cilin tha profesori. Dhe nuk filloi nuk pati një kërkesë falje, ore braktisëm detyrën. Pse?
sepse janë hijet aty që kanë dhënë urdhrin që të braktiset Këshilli Bashkiak, sepse mendonin që duke u braktisur Këshilli Bashkiak, duke u braktisur parlamenti, duke u braktisur opozita shqiptare, duke ju turur edhe asaj shpis që e bën copa-copa, këta rregullonin punët e tyre. Një, kërkesa e dytë e faljes e munguar, ishte na falni që kemi mallkuar terren në këtë qytet. Për vite të tëra. E kanë ishin... bërë projektin e stadiumit. Një gjë e vogël, po jam i sigurt që do bëjnë të njëjta, do bëjnë aktivitete në Këndej Lojrash, do bëjnë aktivitete në shkolla, 40 shkolla të reja, do bëjnë aktivitete në 20 kopshte, do bëjnë aktivitete në çe, sepse kjo është e bukur që shkojnë tek Tirana e re, shkojnë tek Tirana europiane, shkojnë tek kryeqyteti i rinis europiane, shkojnë tek qyteti europian i sporteve dhe kanë në mendje Saliun e parë dhe kanë në mendje Tiranën e së shkuarës. Dhe këtë vurareu, do të thënë kjo ishte ajo çfarë ti prisje nga elementët. E kemi parë në 2011-ën me kumbar të vjetër. Okej. Okay. Zoti Ali Mehmeti, si ju duk juve hapja e fushatës nga kundërshtarët? Diellja e pembe. Së pari më pëlqen shumë që na pas kanë vrejt kaq shumë dhe na kanë studiu kaq shumë. Dhe u pëlqejmë apo s'u pëlqejmë, pastaj çështja e gustosh dhe pozicionesh, nuk ka asnjë lloj problemi. Unë kam qeft, jam shumë konkret. Dhe kam qeft shkojmë aty ku neve dhe çfarë kemi ne dëshirë të bëjmë ose çfarë do kishim ne dëshirë të bënin tjerët, po kur do ta bënte. Pra që do ishin ato pikërisht ato shërbimet. Se si e hap, se si e mbyll, kjo është çështje presidigjatorësh. Pra, ju e keni të qartë, bëjmë këtë shohun çka bën një magjistar në Fonza, në këtë cirku bën një të merr mendjen me diçka dhe ndërkohë ndej të bën trukun. Dhe ti thua, "Ua, magjisi arriti këtë." Kështu ju duk ju hapja fushatës kundërshtarëve? Po, patjetër. Pra po shkojmë për bërzollën, për qingjin, për etj. Jo, gjuhë. Kështu e dëgjova unë këtu, sepse nuk e dëgjoj në vend tjetër. E dëgjova vetëm. Nuk di se çfarë mund të jetë thonë vend tjetër, ndoshta në vende të tjera mund të jenë thonë gjëra të tjera. Copëza të tjera nga momentet. Ke ky insert që dëgjova. E fillimit. Ku prezantuat dhe sloganit. Për çdo lloj. Ktu jam dakord me zotin Gogu. Për çdo politikan, të cilit do spektër dhe në cilin do kohë, unë do doja që të shifnim premtimet që ka dhënë dhe realizimin e tyre apo jo në fund mandatit. Kjo do ishte një metode përgjeshme për të qeverisur, këtë rast bashkin, apo vëndin në total, çfarë ke premtuar zotëri, ka qenë kjo në linjë me çka ka ndashu qytetarët apo jo, dhe a e ke mbajtur. Pra, ky formati, shofim për para jo, në të shofim dhe mbrapa, ke njerëzit që kanë një histori, ke njerëzit e rinjë, s'kemi rrugë tjetër përveç se të shofim për para. Tek njerëzit e vjetër, në të shofim dhe mbrapa, se ka një histori. Pra, neve ato na lanë një trashëgimi, për mirë, për keq, doni juve si doni. Fakt është që nuk po thuhet askund, Zoti Gogu tha ato që mendon ai që është bërë, unë do thoja patjetër disa punë janë bërë, është kot që neve të themi që s'është bërë asgjë. Zoti Gogu tha që ju po i përdorni punën. A janë bërë gjitha, përgjigja është jo. Sepse u tha do ketë moratorium ndërtimesh. Ndërkohë ne dim Tirana është më e ndërtuar në mënyrë të skajshme, ku të ketë në një cep mendohet që të vetë ndërtim. Është premtuar në rast në transportin, me qënë se kjo kap shumë të u premtua, zjedhe e kaluar, do ketë tren elektrik, që kjo është turpi dheut, kërë qyteti vetëm Europian që s'ka një stacion treni. Kotë, që s'kështë asë nevoj të premton, dhe se 2019 me drejtë, dhe këtu jam dakord, u la një fush betej bosh, nuk duhet ishte lënë. Edhe këtu jam dakord me këtë aspekt. Duhet kishit kërkuar ndjes? Mendimi, ne do themi... Jo, ndjes nuk kem pse kërkoj unë, sepse neve kemi hyrë tashti. Jo ju personalisht, më thënë, them... Nuk besoj se Zoti Gogu mund drejtu mu. Unë mendoj që duhet kishim qenë pranishëm në çdo lloj betejë dhe në çdo lloj diskutimi në të kaluar, por këtë e mendoj si qytetar dhe si votuesat. Sot, hajde shohim çka ka bërë pala rivale, unë nuk e quaj armike, po pala rivale, në këtë rast është një garë, ku ka qenë me premtimet e veta, se këtu bazohet baza e besimit, a do realizoj dot gjërat e tjera, që premto për 4 vitet e ardhshme, sepse këtu ka emi një metod që neve të shofim, kemi bolt 8 vite, pra nuk kemi pak. Dhe nga krau tjetër, shofim projektet konkrete që ne japim. Pra, ndërkohë që ne po paraqisim një plan të qartë, të kostifikuar, të shpërndar në vite se çfarë do bëhet këtu, nga krau tjetër në gjojmë vetëm këtë talavan. Kështu kemi dëgjuar dhe për para.
jo Kazani, jo Timoni, jo etjera etjera, s'u kuptua asgjë. Pra në atë raste është metodë shumë e bukur për të mçefur 4 vite më pas dhe thuash, unë s'bëra premtime. Çfarë do të kërkosh llogari? Jep një vizion çfarë ken mend bësh për 4 vjet dhe neve ballafaqojmë këtë vizion dhe tek njerëzit që kanë një histori ne do ballafaqojmë dhe historitë. Dhe këtu duhet dalim përpara qytetarëve, ball hapur, pas një lloj kompleks inferioriteti. Dhe themi, gjykoni juve, çfarë doni juve për të ardhmen tuaj dhe gjykoni juve çfarë doni për të ardhmen e fëmijët tuaj. Se nesër, kur ti shihni sy fëmijët tuaj që janë duke ikë, ti jepni dorën, ti rrjedhë ai lotë ndërkohë që po ikin jashtë, do kujtoni që kanë ikë për shkak veprimeve dhe mosveprimeve të baballarëve të tyre dhe gjyshërve të tyre. Nëse ata ikin, sot që flasim neve, rinia neve po na ik, e kemi të qartë. Cilat ishin mesazhet që se nuk dua që të bëjmë fushatën në vetvete këtë mbrëmje. Cilat ishin mesazhet që sot u dhanë në hapje të fushatës? Jo, ju mund mos dëshironi të bëni fushatën, them drejtën, por unë si qytetar du di çfarë do bëhet për Tiranën. Pastaj me mesazhet le të merret pjesa politike që pëlqen. Neve duhet të shkojmë në terren. Dakor, po. Dhe të flasim për njerëzit si fillim, i prek ato jo, fushatën. Si fillim doja të analizonim hapjet e fushatës, si mesazhet, po themi kryesore që jepen që në fillim. Pastaj ditë pas dite ne do jemi mesazhet, për të 30 ditët e fushatës duhet kishit marë, dorsa duhet kishit marë drejtus fushatash, për t'ju thëmë pse u bë kështu dhe pse u bë ashtu, dhe mos kishit marë qytetarë. Kjo qasje, u kuptua që sot? Sot ishte një, leta thëmë një mbledhje, një takim vullnetar me njerëz të thirrur, nëse donin të merrnin pjesë, për të dëgjuar, për të mbështetur kandidatët e vet, nëse i doni, ka pas grupazhe që kanë mbështetur kandidatën. Po mënyrën se si do të pozicionohen në fushat u kuptua qartë. Se kush e bën skenarin, si e ndërton skenën, si amas unë as zoti Gogu, as nga panelistët këtu. Po mund të themi këtë gjë për fushatë kjo, që pas fushatës socialistëve, Tirana do ketë qindra pemë më shumë. Pas fushatës kundështarëve tan, e sigurt që do të ketë atë jehonën e dhunës verbale që e dëgjuam edhe tani, por po të shikoje sot në atë zonë pedonale të qytetit. Pra nuk e di pse jeni kaq të sigurt. Dhjetra dhe nuk e di pse jeni kaq të sigurt zoti po. Ndjes që ndërpreva se ndërpret ju parë. Unë si ndërprej. Mund bëj një pas që ta ndërprej njëri tjetrin apo jo. Është diskutim. Kishte 8 vjet kohë zoti Veliaj. Qindra pemë më shumë. Tha që do mbjell 1 milion pemë verbale më shumë. Unë pata shumë vështirësi të vi nga këtu atje, se makina nuk ecet dot mes saj xhunglës pemëve, u desh të preja disa pemë që të arrija të kaloja këtu me ato 1 milion pemë. Eksakt. Thueni zoti Velia, se merdhje bashkia mi preu dy pemë po shtëpisë që i kishim mbjell vetneve. Pyetëm pse na i preni, 4 selvi kishim mbjellur vet. Dy erdhi i preu vitin e kaluar se kuptuam as vetë pse u pren. Nuk as nuk na e than as gjë. Çfarë kuptoni? Thueni zoti Velia, për pemët do jetë. Jo, jo, po meqense u fol për pemë. Edhe një herë. Problemet kryesore neve i kemi pyet, e kemi thonë këto studio, kemi qenë dhe bashkë. Juve keni bërë sondazhet tuaja dhe keni pa shumë qartë problemi kryesor që hapin qytetarët e shqiptarët, e më fal, banorët e Tiranës, janë korrupsioni dhe abuzivizmi, që rrjedh patjetër nga çka tha dhe zoti Shabani. Problemi kryesor i qytetarëve të Tiranës, sepse ka munguar, nëse i referohemi sondazhit, është problemi kryesor është ky. Jo, jo. Yes, tu kemi qenë. I dyti ka qenë kosto e lartë e jetës, më pas ka zbritur ke trafiku e merradh, i pari ishte korrupsion dhe abuzivizm. Referuar bashkisë të Tiranës, në me thëmë në sondajnë e kemi gati, në qëfë se i referoni në një sondajnë tjetër. Për bashkinë e Tiranës, në krye të renditjes, ne është trafiku, transporti... Mirë, problemet që i takojnë më shumë bashkisë vendore. Por unë po ju them me radhë. Po gjitha bashkë, okay. Sepse këto vinë gjitha bashkë. Po duhet ta dim cilit do i referohemi nga sondazhi. Ne nuk përsejmë të ndarë njëri nga tjetër. Dakor. Mos harrojmë që ti mund mos ta vendosësh cilësinë e ajrit. Po Agjencia Kombëtare e Mjedisit thotë që në Shqipëri, në Tiranë, ndjes, jo në Shqipëri, në Tiranë, që ka 1 milion banor, vdesin 1 milion 730 vet në vit vetëm nga grindëza. E thotë Agjencia Kombëtare Europiane e Mjedisit, zyrtare, dokument zyrtar. Pra, edhe mund mos ta kesh vendosur tek problemi, se ndoshta se ke kuptuar se ky është një helm që ti se kupton që po ka, e merr. Ka, po ka problematika që ndron aty janë të pakët. Janë më pak. Në përgjithësi nëse i referohemi. Po patjetër ngrihet nga trafiku. Po patjetër ngrihet nga ndërtimi, se këto janë arsyet kryesore të grimës së zamën Tiranë, se nuk ka janë shumë industri. Patjetër. Doja t'i kthej pak përgjigje kësaj që tha zoti Gogu. Cilës nga këto? Tha disa. E para ishte lidhje me faljen. Unë jam plotësisht dakord. Do të thon si LSI-a që kanë duar Partia Liris. Partia Liris. Edhe Partia Demokratike duhet kërkoj falje që e la fushën bosh Partisë Socialiste në Këshillin Bashkiak. Gjithashtu ju zoti Gogu dhe si ish kryetari i Këshillit Bashkiak duhet kërkoni falje që keni fal tokën publike
tonën, keni rritur çmimin e ujit, keni prishur teatrin tonë kombëtar, keni shtyr një taks antikushtetuese do të duhet të shmarrë në 2022-shin. E shtyt pa na informuar fare. Pra, keni abuzuar siç keni dash dhe siç keni pas qef. Kjo nuk ju çliron juve nga detyrimi për të kërkuar ndjes për mënyrën se keni abuzuar në këto 8 vjet. Do të thonë Shabani, ti do doje që në fushatë elektorale përveç premtimeve të kishte edhe pjesë. Mi kërkon zotëria të kërkojë votat. Do të thonë për secilin nga palët, po votoni pra. Nëse do sillesh një soj si në këto 8 vjet, minimalisht, do të thuash se unë do bëj të njëjtat gjëra, do vazhdoj ta fal tokën publike, do vazhdoj të prish çka ka këtu në këtë qytet. Një replikë shumë të shkurtër, nëse je dakord. Të njëjtin standard duhet ta aplikoni te vetja. Është shumë e drejtë, absolutisht. Pra, ke shumë të drejtë, ke shumë të drejtë dhe ndaj të njëjtin standard, edhe pyetja ishte që pse socialistët kanë zgjedhur të flasin kaq pak, sepse është shumë e vërtetë që do flasi puna. Po, si kemi kryer gjitha? Por absolutisht një qytet i goditur nga tërmeti, nga një tërmet historik dhe sot është i ndërtuar. Më shumë keni prishur ju sa tërmeti. Po teatri kombëtar se prishet tërmeti. Ja, tërmeti teatri kombëtar, teatri kombëtar, nëse do të debatojmë për teatri kombëtar mund të debatojmë bashkë gjithë ditën. E falë tokën publike, tokën time, tokën tonë, nuk e kemi falur, nuk e kemi falur. E kemi falur. Jo, nuk e kemi falur, të duket ty ashtu dhe prandaj të barazosh mungesën e opozitës. Pra me sallën Bosh, me një vendim tërësisht të në mbështetje të kushtetuesit, dhe të ligjit, por pushtetin e dorë, Këshilli Bashkiak, me kompetencën që i ka dhënë ligji, ka bërë atë gjë të cilën Këshilli Bashkiak është i larguar. Ka ligjin për të abuzuar me interesat e qytetit. Ta përmbledh pyetjen, ta përmbledh. Kështu mendoni juve dhe me të drejtë, bravo, ke kandiduar dhe unë të përgëzoj dhe shumë mirë që uroj të fitosh. Pikërisht, sepse unë nuk besoj që ta ngresh këtë zë dhe të jesh aty për të ngritur zë dhe të debatosh. Do kisha shumë dëshirë të kishe qenë. Do kisha shumë dëshirë të kishe qenë, ti debatonim këto gjëra. Pikërisht, dhe do ja që sishi. Tani, thelbi ja është e dyta. Ajo çfarë mundet, ajo çfarë unë duhet të them sot është që një qytet i ringritur nga tërmet, një qytet i ardhur, i ri më këmbur nga pandemia, falenderoj doktorin për atë rol që ka luajtur në ato kohë. Okay. Duke qenë në krye të fatkesit ndaj ka ndodhur. Tash i them dhe një gjë tjetër se ju përmendni një gjë shumë interesante. Dhe një qytet pra që sot vazhdon të jetë me rritje ekonomike në një kohë kur kriza e luftës në Rusi. Lëritë ekonomike plakosur, po çite ka dashur. Nëse nuk do bëj ping-pong, Shabani, të ndryshoj një moment, të lutem ndihmë. Shabani, në qoftë se do ta thuash edhe problemin e dytë, artikuloje sepse kishe me dy pika në mënyrë të përmbledhur. Që të kemë mundësi më pas të bëj një pyetje, edhe zotit Gogu mbas se Zojta Ali Mehmeti dhe ta qarkullojmë bisedën. Dhe këtu kemë bërë me një lloj manipulimi në artikulimin publik. Pra ishte që tani me që këta janë ankuar për prishjen e teatrit, me që këta janë ankuar për prishjen e stadiumit, me që këta janë ankuar për marrjen e liçenit dhe betonizimin e liçenit, ne nuk duhet i përdorim më këto hapësira. Këto hapësira e para janë bërë me paratë tona, kemi paguar ne ato. Se keni pagu nga xhepi. I përdorni sa ti luani, lutem, mos më ndërhyj. I përdorni dhe të kënaqeni. E dyta. Ti gëzoni. E para i kemi pagu vet. E dyta, debati nuk ka qenë qyteti nuk duhet zhvillohet. Ka qenë qyteti nuk duhet të vidhet. Për shkak rastit teatrit kombëtar, nuk është njëri kundër që ndërtoi një teatri i dytë. Problemi është pse ke prish teatrin e parë. Pra kjo nuk do të thotë që njerëzit nuk do të shkojnë më në teatr. Kjo do të thotë se kishte thënë nga administrimi 159. Pra stadiumin mund të kishin ndërtuar një stadium të ri tek bulevardi i ri. Por s'kishe pse na prishet stadiumin e vjetër. E njëjta gjë me liçenin e tjerë etje. Pra thelbi këtu nuk është njëri kundër progresit dhe zhvillimit. Është kundër vjedhjes, kundër kalimit nga pronë publike te klientët privat. Pra ky është manipulim i madh. Do më idenë që shiko tani, me që ne të kemi vjedhur. Ne ti do doje që gjatë kësaj fushate të referoheshin dhe këto probleme. Po patjetër, okay, duhet të kërkojnë llogari, pra qytetarët duhet të kërkojnë llogari dhe unë mendoj që qytetarët nuk duhet i votojnë më se është e sigurt që këshilltarët e PS-s do ngrenë kartonin për çdo gjë që do thotë Ranveli. Është qartë. Kjo është e sigurt. Për të gjitha këto, domethënë dalim te pjesa që është një fushatë e mençur, kjo e pemëve, e kthimit tek toka, e një fushate që nis në fshat, në periferi, pra në farë që po zhvillohet, ndoshta edhe për të hequr pikërisht këtë vëmendje nga betonizimi i Tiranës. Pra dhe japin këtë sinjalin dhe simbolin e pemës, pra që ne ndërtojmë
Sigurisht ka dhe beton, por kemi gjithmonë në referencë, kemi gjithmonë në vëmendje, edhe tokën dhe pema. Pra pema është gjetur si, është gjetje në këtë fushat, në këtë lloj gjithë këtë diskutimin që do zhvillohet. Si haqin një shkopi për spektakël, më problemi është që ne duhet jetojmë këtu, pra ne nuk e shohim pra, unë gjithmonë dëgjoj, unë nuk i hyj diskutimit politik, unë i hyj gjithmonë gjuhës së komunikimit, pa diskutime. Se komunikimin i kthemi sloganeve se çfarë fshehim brenda. Po them është mençuri në këtë gjetje si fushat. Ky është problemi. Shikoj, ne vim këtu nga një situatë absurde që opozita është një nga gabimet e saj fatale, do tjetë një gur kilometrik negativ në historinë opozitës në Shqipëri, djegja e mandatëve dhe lënia e fushës bosh, dhe smundet në një fush futboli ku gjysma e lojës ikë dhe deljash, dhe ti thuash skuadrës kundërshtare pse më bëre gol në portën që është bosh. Gjetën dhe bën, dhe askush nuk i kërkoj llogari kësaj opozite, qofte dhe nga zgjedhësit e vetë, qofte nga të zgjedhurit e vetë, pse duhet kishte nisur fushata me një shpjegim dhe të lindë mandatet në këtë mënyrë, sepse 2 vjet kanë lënë vendet bosh në Këshillin Bashkiak, edhe në parlament më herët, kanë qenë pothuajse të pazëshëm për të ngritur zërat të mirëfillt me autoritet profesional publik në këtë qytet, të paktën ku ne jetojmë në kryeqytet, në mënyrë që publiku të jepnin argumentat që vërtet ne nuk kishim si opozitë në këto institucione, sepse për arsye të një vendimi politik u larguan, por të paktën qytetarët i angazhojmë mbështetësit i informojmë për gafat, gabimet dhe fajet që po bën pala tjetër. Ku janë sot zërat autoritar profesional në fushat ndryshme që janë bashkangjitur opozitës gjatë viteve të fundit për të dënuar aktet që mazhoranca ka bërë? Përveç zërave sporadik dhe disa protestave cilat janë shuar me kalimin e kohës, me thënë të vërtetën, nuk është se ka patur një aksion të mirëfillt, i cili në fund të jep të të kupton të qytetarve se aksioni opozitës është i qëndësishëm për të ardhmen e këtij qyteti, por në anën tjetër mazhoranca duhet mbajë përgjegjësinë e saj. Dhe ne jemi këtu në këto pak minuta në Tiranë, po. Dhe ne jemi këtu në këto pak minuta në diskutim. Do të dëgjojmë edhe një herë fjalën e kulpa për përgjegjësitë deri tani. Nga të dyja palët, qeveria që ka vazhduar të bëj gola në fushën kundërshtare me një port bosh, opozita në anën tjetër ka qëndruar në sehir duke parë çfarë bënte pala tjetër dhe në kaq minuta sa ne jemi e dëgjova një herë fjalën në qyteti ka nevojë për këtë, ne do ta bëjmë dhe ne do ta bëjmë. Ja ne që jemi këtu, kaq semplici sa jemi, kaq pak. Ndjes, po unë e thash, po disa herë më ndërpret, më thanë të hajde të merremi me gjuhën e komunikimit. Jo, do vim atë. Do vim atë. Ne përgjigjem për çfarë intereson qyteti, jo ndjes. Do vim atë. E para dhe e dyta se mu duk sikur s'po kapim një koncept thjesht, ka një shkak dhe ka një pasojë. Shkaqet dhe pasojat janë dy segmente të ndryshme për secilin nga ato dy. Pra ju thash, shkaku për këtë precipitim të mazhorancës, jeni ju që u larguat nga institucionet. Shkaku i parë do të përgjigjet me të njëjtin rend. Për sa i përket rendit të mos paraqitjes, ju thash personalisht si votues, asokoj, nuk kam qenë i lumtur. Ju a thash, ju a pos kisha më tepër zë se kaq. Sot fush betej bosh nuk ka. Aman, brenda Partisë Demokratike, zoti Eri Mehmeti, nuk ka sot një analizë konkrete. E para. Në strukturat tuaja që të mund t'i dilni ballë, zotit Berisha, dhe ti thoni keni vepruar gabim dhe duhet nxjerrim mësime nga shkuara. Se ky është një vend që e ka problem populli shqiptar, e ka problem duke në pasqyrë. Ne flasim gjuhë komunikimi ndryshme. Unë ju dëgjova. Jo, unë flas gjuhën time. Më lejoni të përgjigjem. M'vjen keq. Sepse that asnjë nga dy palët se dëgjova. Jo. Njëri element. I dyti element. Kur ju flisni për ata që kanë fuqinë, patjetër, ju la fusha bosh, jam shumë dakord. Dhe kam përgjegjësi kush e la fushën bosh. Nga krau tjetër, kjo nuk justifikon që të shkosh shkelësh me gjitha këmbët çfarë duash. Këtë po them, sapo e thash. Për këtë, sapo e thash, qeveria do të kërkoj falit e saj, do të marrë përgjegjësi. Jo, do të kërkoj falje. Për këtë ka ligj që të dënon, sepse nuk ka asnjë ligj që nuk të dënon, moral të dënon, etika të dënon të mos futesh zgjedhje. Nuk ka moral politik, zotë. Por nuk e bër asnjë dëm penal. Po nuk ka moral politik. Kurse nëse ke dëmtuar financat publike, qofse ke dëmtuar terrenin publik, qofse ke dëmtuar elemente të tilla, sotri, tu ka një ligj që të vjen nga mbrapa. Ku është ligji që të vjen nga mbrapa? Po s'është brasin pa di, e qëndësishme që mund të rëndon të mazhorancën. Ligji rrinë pret. Pra, organet e hetimit të rrinë presin, kur të na bëhet në padia dhe ka që bëjnë. Po ato padit që janë bërë dhe kanë shkuar, ku janë, dhe ku heci. Pra, kjo ishte... Unë nuk jam dakord që ta them të fundit, unë si jam dakord as me fushatën e pembe. Nuk e dija mjafton, a mjafton dhe si përgjigje. Si jam dakord absolutisht me fushatën e pembe, sepse parat Partia Socialiste në fushat nga KQZ-ja i ka marrë për të bërë fushat për të informuar njerëzit, edhe është një drevi
e komunikimit publik dhe është një mënyrë e zgjuar dhe mençur për të ikur llogaridhënies. Sepse kur ke kandidat që rikandidojnë, patjetër që ata duhet të përballen me të shkuar dot. Absolutisht bilanci, ndërsa kur ke kandidat të rinj, jam absolutisht dakord. E dashur Sonja. Shqiptarët kanë problem daljen në pasqyrë. Është e vërtet e dashur Sonja, është e vërtet që gjetëm një Tiranë pa shkolla, se thatë fushën bosh. Po, Tiranë pa shkolla, Tiranë pa çepe, Tiranë pa kopshte, Tiranë pa bërthama, Tiranë pa bërthama ekonomike, pazari i ri. Gjëra që nuk keni bërë, a duhet të ketë një balans në fushat, midis bilancit të deri tanishëm dhe premtimeve për vazhdim. Po, së përzuar një pjesë pa shkolla. Po, i përgjigje mirë asaj pjesës që pse duket fusha bërë. Po, një qytet që flinte gjumë bashkë me kryetarin, të cilin e vun atje, siç vun të çuni, siç po përpiqen të ashtu. Rama ka qenë që të ndihmishin. Ta dëgjojmë. Po. 23 vjet. Si e quani këtë ndërprerje juve në leksion? Publicitet. Po dialog, bra. Atë. Kështu që po e gjetëm dhe me këtë humor, me këtë humor, me këtë qytet që sot e duan të gjithë. E duan 10 rami banor që vinë dhe zgjedhin Tiranën si qytetin e tyre. Si qytetin ku arsimojnë fëmijët, si qytetin ku hapin biznesin e tyre, si qytetin ku bëjnë jetën e tyre, e zgjedhin miliona turist që duan ta vizitojnë, sepse duan që të shikojnë atë trashëgimi historike e cila është restauruar dhe është kthyer në qytet. Duan të njohin ato, duan të shikojnë ato muzeume të cilat nuk ishin aty më përpara dhe sot janë aty. E zgjedhin supermarketit, të cilët e din shumë mirë që ky është qyteti ku ti mundet një ëndër, një ide ta marrësh dhe ta kthesh në një plan biznesi konkret. Dhe do ta zgjedhin meqense juve jeni të vetëm përpara, pikërisht se jemi marrë me këto gjëra dhe mos ta harojmë një qytet i rindërtuar, një qytet i dal nga pandemia, një ekonomi që u përball me krizën ekonomike dhe me krizën e inflacionit e luftës dhe po ja del ban, patjetër që do jetë qyteti i teknologjisë informacioni. Okay. Pa tjetër që do jetë qyteti sport. Mirë. Pa tjetër që do jetë qyteti universiteteve moderne që edhe profesorit të kontribuojë dhe të vazhdojë të kontribuojë. Okay. Kështu që nuk diskutohet që Tirana ka ardhur deri këtu për shkak se socialistët nuk e braktisin detyrën dhe ti kur voton një socialist le të betohet sot doktori sa të doj. Çështja është që duhet të bindi njerëzit që pse ikën këta dhe nuk mund t'i thon iku luli. Se tani ka filluar dhe Monika i thot, iku Luli, nuk dinte gjë as Enveri dhe as Mehmeti, okay, e dinte Luli. Shkojmë te publiciteti i parë, që ta strukturojmë pak bisedën në minutat që kemi në vazhdim, do mundojmë që të bijem dakord, të mundojmë të zbërthejmë pak prezencën e liderve të mëdhenj të politikës në krah të kandidatëve, po le të marrim kandidatët për bashkin kryesore të kandidatëve për Tiranën, ndërkohë që këto janë zgjedhje lokale dhe sa mund të dikoj politika e madhe, le të themi komunikimi apo beteja që Berisha ka në politik, Rama ka në politik si kryetari i qeverisë, tek ajo që qytetarët duan të dëgjojnë për mënyrën se si do të jetojnë në kryeqytet nga 14 maji e tutje. Tani ka një publicitet të shkurtër.